në vazhdim asaj që është faksionimi kryesor i opozitës që të agravojë situatën me çdo mënyrë apo mirë, me tot pavarësisht se kush është FNSH, policë, jeni në panik, siç thot opozita se janë në panik, thot opozita majoranca, prandaj e ka mbushur parlamentin. Ne të gjithë kemi hyrë nga dera kryesore sot në sa. Paniku nuk ka asnjë lidhje me situatën. Ajo që ka lidhje me situatën është që në asnjë rast ne, paktën ne që shohim si deputet Partisë Socialiste dhe të atyre të cilët besojnë në tjetër mënyrë, se nuk besojnë që jemi vetëm ne, nuk mendojmë që kjo zgjidhet me përballje fizike mes deputetëve. Dhe nuk ka pasur asnjë FNSH aty. Në momentin që kolegët kanë dalë nga salla gjatë atij pushimi, i cili u mor sepse salla u mbush më një herë, që nuk mund t'ja u them, unë nuk besoj që ishte benzinë, mendoj që ishte një lloj tjetër. Njëherë jashtëzakonisht shumë e rëndë. Bënjëherë jashtëzakonisht shumë shqetësuese, unë jam në të njëjtin rresht që është edhe kryetari i grupit ton parlamentar dhe kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike, dhe ajo që ndodhi është që kolegja hodhi shishën, të cilën kishte spërkatur. Për çfarë dyshoni, me që thatë erë e rëndë? Ju thjesht unë mendoj që ka qenë lëndjekse, se po ta shikosh si veprim, ajo është përndau përgjatë shkallëve të cilat zbret për të shkuar tek foltorja dhe pastaj përgjatë rreshtit. Edhe kolegu tjetër i opozitës kishte një shishe, pse ishin dy shishe në fakt që kishte kolegja, dhe kolegu tjetër i opozitës për sëri hodhi një vit drejt. Pra ju thoni që për shkak të veprimeve të bëra ja e keni dhe me video. Tentativa do ishte të ndize një zjarr që të shkonte nga një vend në një tjetër, pra të mos venin direkt te karriget për t'i djegur aty, po ky është mendimi im, kjo duhet provohet, është thjesht një supozimi imi, por thjesht duke parë atë veprimin. Duke parë veprimin, e kuptova. Është përndau përgjatë, le themi, asaj atij korridorit mes të dy krave të ulseve në parlament, mendoj që kjo ishte. Dhe pastaj kur dolëm ne ishin duke ardhur protestuesit, që më than u zhvendosëm nga bashkia për aty, u paralajmëruam që të lëvizim, unë isha në këmbë siç ishin shumë kolegë të tjerë në atë moment. Ne kaluam duke shmangur protestën dhe pastaj sigurisht që policia erdhi për të rrethuar perimetrin e parlamentit, i cili brenda pastaj kontrollohet nga garda. Ha. Dhe kjo është ajo që pash dhe di unë dhe besoj që dhe ai debat për cilin flitet ka të bëjë shumë më tepër me tentativat për të thyer perimetrin e parlamentit, i cili në fund të ditës. Se unë nuk e kuptoj këtë historinë që duhet sulmohen godinat një herë në javë apo sa herë të vi rasti. Po qa sulmohet të arrijet? Që të kapen deputetët brenda dhe ja dakord. Kemi një opozitë që do të zgjedh majorancën në këtë rast? Çfarë kemi ne në këtë rast? Sepse unë e kam shumë të vështirë. Jo, patjetër, do të thotë për atë që tha. Sot po mendohesha pasi i pash dhe unë ato shfaqje dhe kishim dhe një mbledhje tjetër e cila u mbajt në aule parlamenti që kisha të pamundur të isha, duke qenë që nuk mundeshim të kalonim edhe për shkak të situatës, po përpiqesha të kujtoja kur ka qenë një kryeministër tjetër, i cili nuk është akuzuar me të njëjtat histori, dhe për të cilin nuk janë përdorur të njëjtat epitete dhe metafora, me një butaforizëm. Mirë, se incidente ka pasur gjithmonë në parlament, nuk është hera parë. Po jo, më po kanë qenë të njëjtat akuza ndaj gjithë kryeministrëve që nuk e kanë pasur emrin